Deri në vitin 2025, Serbia dhe Mali i Zi do të antarësohen në Bashkimin Evropian, më parë nevojiten ende shumë hapa kundër kriminalitetit dhe korrupsionit. Ministrat e brendshëm janë skeptik për datat e antarësimit. Ministrat e brendshëm të 28 vendeve anëtare të Bashkimit Evropian miratuan në takimin e sejentës në Bruksel planet e veprimit për afrimin e Shqipërisë, Serbisë, Malit të Zi, Maqedonisë, Bosni-Hercegovinës dhe Kosovës me blokun, ndërsa Ilan Secili detyra shtëpie duke nisur nga miratimi një programi prej 14 pikash në fushën e sigurisë dhe integrimit. Synimi është që të luftohet më mirë emigracioni i paligjshëm, krimi i organizuar dhe tregtia e armëve për t'u afruar kështu standardeve të Bashkimit Evropian. Detyrat e formuluara në këtë plan shtrihen deri në vitin 2020. Gjatë kësaj kohe, bloku do të rishqyrtojë se cilat përparime janë bërë në fushën e sigurisë së brendshme për çdo vend pik për pik. Një raport i ri duhet të tregojë se cili vend duhet të bëjë përmirësime dhe në cilat drejtime. E gjitha kjo bëhet duke pasur parasysh datën e synuar 2025, të cilën shefi i Komisionit të Bashkimit Evropian Jean-Claude Juncker e ripërsëriti në Sofje në fund të udhëtimit të tij në Ballkan. Në vitin 2025 që ai përmend disi objektiv nuk qenë dakord të gjithë ministrat në takim. Ministri Gjerman në largim kritikoi atë që e quajti radhë e gabuar e hapave. Rruga e drejtë duhet të jetë që shtetet që duan të antarësohen në BE duhet të i plotësojnë kushtet me veprimet e tyre, u shpreh ai. Pastaj mund të vendoset nëse janë të përshtatshëm për Evropën. Në projektet e kërkuara bëjnë pjesë ndër të tjera ngritja dhe forcimi i koordinatorëve kombëtar apo institucioneve për luftën kundër radikalizimit islamik në kuadër të mbrojtjes nga terrorizmi, të cilët të lidhen në rrjet e të bashkëpunojnë në të gjithë Ballkanin. Kualifikimi i policisë dhe hetuesve duhet të forcohet me ndihmën e agjensive të Bashkimit Evropian. Autoriteti policor evropian do të ngrejë zyra ndërlidhëse në të 6 shtetet e Ballkanit.